Se të duket këtë dhe primi këtëre e primi? E vetë me Erdogan, po njështë tre, rrinë një këtë priashtë. Nga vini ju? Vim nga... Berati. Berati. Kjo është gjeme me këtë që kështë tonë. Vishtë të rrëmë në nëshitë. Shkonë ka gavin në anën e greke, e mbulluar e bërë tërë. Kushe këtu, njështë të privitosin. Nuk se drejtë. Se s'kam të dekë të bëjnë njështë tre, tur t'i vëtë. Këne? Sa? Sa? Sa mbajti sot? Sot 2 orë. Ja. 2 orë. A? I bërë me... Do gëmë pa një... Sa orë qëndruam? Ja, 2 orë. 2 orë, o?